Jemi rikthyer sërish së bashku në transmetim të drejtë për drejtë për të vjuar dhe për të komentuar zhvillimet ndërkombëtare. Ushtria izraelite kreu bombardime të reja mëngjesin e së shtunës, teksa kanë vjuar edhe ditën e sotme kundër atyre që i cilësoi si shenjestrat e Hezbollahut në jug të Beirutit, në lindje të luginës Beka të Libanit. Një ditë më herët, ushtria izraelite bombardoi një rrethin të Beirutit në përpjekje për të vrarë liderin e Hezbollahut Hasan Nasrallah dhe me sa duket ja arriti, por edhe figura të tjera të larta të këtij grupi. Mediat izraelite raportuan të shtunën në mëngjes se vajza e Nasrallahut, Zianib Nasrallah, është vrarë, teksa është konfirmuar edhe gjatë ditëve në vim, ndërsa djali i tij është vrarë gjatë luftimeve kundër trupave izraelite në vitin 1997. Ushtria izraelite, nga ana tjetër, tha se sulmi së premtes u krye vetëm ndaj selisë qendrore të Hezbollahut, pa e përmendur emrin e Nasrallahut. Një zyrtar i lartë i Izraelit ka thënë për mediat se në shenjestër të sulmit ishin komandantët e Hezbollahut, por ka ardhur më pas edhe një reagim. Është shumë herët të thuhet, nga një herë, ata fshehin faktet kur ne kemi sukses, ka thënë zyrtari i Izraelit, kur është pyetur nëse është vrarë apo jo Nasrallahu. Ndërkohë, po sot mediat në Liban e kanë konfirmuar vdekjen e tij, por kush ishte Hasan Nasrallah? Dhe si do të vijojë ky konflikt? A do të percipitoj me pasoja më të gjëra? Unë kam në një lidhje Skype zotin Medlir Mema, ekspertin e marrëdhënieve ndërkombëtare. Zoti Mema, të përshëndes. Përshëndetje. Kush ishte, zoti Mema, ta nisim kështu bisedën së bashku, Hasan Nasrallah, do t'i referohemi gjithmonë medjave në Liban, të cilat tashmë e kanë konfirmuar vdekjen e tij, por duke marrë shkas edhe nga dyshimet viteve më përpara që her pas here ata i fshihnin këto lajme dhe më vonë më pas kuptohej që nuk kishte ndodhur diçka e tillë. Është vërtet, Hasan Nasrallah është sekretari i përgjithshëm i lëvizjes Hezbollah, një lëvizje ushtarake, por dhe politike. Është një lëvizje e cila është shtrirë pothuajse në gjithë Libanin, është pjesë e qeverisë së Libanit, por që kontrollojnë nëpërmjet një formacioni para ushtarak, rreth 20 deri 50 mijë ushtarë kemi në një moment caktuar, dhe që kontrollojnë pjesën jugore sidomos të Libanit dhe sidomos pjesët më të varfra edhe të Beirutit. Pra, ato janë pjesë e qeverisë, por njëtën kohë kanë edhe një element tjetër që një qeverisë e timi një mënyrë të paligjshme, por që janë në ndërtimin e Hezbollah. Pra, Hezbollah është forcë politike, është forcë ushtarake, menaxhon sistemin shëndetësor, sistemin arsimor të asaj zone që ajo kontrollon, dhe ka një, themi, një forcë para ushtarake rreth 20 deri 50 mijë. Vetë zoti Nasrallah, besoj që 62 vjeç, e mori kreun e Hezbollah, kur udhëheqësi i asaj kohe në vitet 90 u vra nga Izraeli, dhe që në 92-shën Nasrallah ka qenë udhëheqësi i kësaj lëvizje. Duhet ta themi, zoti Mema, që është një udhëheqës shpirtëror fetar, apo jo? Pra, udhëheqës mbi parimet islamike. Në kontekstin, themi, e Libanit dhe të Iranit, po dhe në vëndet tjera, udhëheqësit politik janë në përgjithësi edhe udhëheqës shpirtëror. Në vend këtu në dukje për shkak të faktin që udhëheqësi shpirtëror i Iranit është dhe jo presidenti, por është kryetari, themi, i Iranit, de facto është Ayatollah Khamenei, i cili mori përsipër pas vdekjes së Ayatollah Khomeini dhe në vitin 89, nëse nuk gabohem. Pra, në përgjithësi këto dy pozicione janë të lidhura me njëra tjetrën, sepse kemi të bëjmë me atë ashtu quajtur teokraci, pra me një udhëheqje të njerëzve që flasin emër të Perëndisë. Kemi një dallim kryesor këtu midis Iranit dhe Libanit, që zoti Nasrallah i përket sektit Suni, ndërkohë që zoti, Shiat janë, Ayatollah Khamenei është Shia, një sekt tjetër në Iran. Ndërkohë është goditur në një pjesë të disa pallateve, kur në një kohë kur ne flasim edhe besoj që edhe ju e keni ndjekur her pas here që zoti Nasrallah kishte një mbrojtje tepër të lartë, mbrohet nga fuqitë të mëdha në atë vend. Si ka mundësi që kanë goditur pikërisht në këto pallate? Është diçka tjetër, sepse një lider kaq i madh, një personazh që mbrohet kaq shumë, nuk mund të qëndronte në atë zonë, apo aty ka vende mbrojtjeje të lartë? Ai do të jetoj diku për 20 vitet e fundit, sepse i druhej faktit që mund të vritej nga Izraeli, ai nuk pothuajse nuk është dukur fare në publik. Pra ka jetuar jetën e tij ose në bunkere,
ose në fshehje totale, pra shumë pak është parë në publik, gjithmonë në mjet transmetimeve të drejtë për drejtë ose me në mjet regjistrimeve. Aktualisht, pra kur sulmi u bë, nuk është bërë, sulmi sigurisht ka filluar mbi tokë, por është injistruar, bunkeret janë nën tokë. Pra ka qenë një kompleks ushtarak drejtues për udhëheqjen e Hezbollah, ku janë mbledhur, dhe prandaj janë përdorur ato bomba që janë 1 ton, pra 2000 pounds, që janë bomba deportuese për te sipërfaqes, janë bomba për deportuar bunkere dhe për të informacione të mirë ndërtuara, edhe kanë arritur të për deportuar edhe aty ku ai ka qenë. Do të kuptojmë këtu që kjo nuk ka ndodhur në temi në izolim nga zhvillimet e tjera në rajon. Mos harojmë që menjëherë pas shtatëtorit, Hezbollah ka filluar të sulmoj Izraelin dhe është marrë një vendim nga udhëheqja e Izraelit nëpërmjet një grupi të inteligjencës që quhet njësia 8200, që është një njësi për inteligjencë të sinjaleve. Pra, jo nëpërmjet njerëzve dhe spionëve në tokë, por duke kapur sinjalet dhe lokacionet e telefonëve ose mënyra të tjera. Dhe aty janë bërë dy gjëra. Së pari është shënjestruar lokacioni i u gjithë udhëheqjeve të Hamasit, janë ditë ku janë dhe kus janë, dhe pastaj janë identifikuar sërish në mëngjet të tyre shpërtimeve që kemi dëgjuar para një jave, sepse kanë përdorë pastaj ose walkie-talkie ose ato pagers. Edhe në këtë moment edhe Izraeli ka piketuar edhe udhëheqjen e Hezbollah. Pra kanë bënë me një veprim të inteligjencës Mossad dhe të njësis 8200 të Izraelit, dhe të dyja në bashkëpunim pasaj kanë shënjestruar vendodhjen e zotit Nasrallah dhe kanë bombarduar pikërisht vendodhjen e tij. Deklarata që vjen nga qeveria izraelite se Hezbollahu fshet diçka, çfarë tregon për vijimin e kësaj situate? A është vrarë vërtet lideri historik prej më shumë se 20 vitesh në drejtim të këtij grupi dhe gjithmonë nëse ai nuk ka ndruar jetë, po bëjmë një rast hipotetik duke i marrë në shembull edhe rastet e ngjashme. A do të jetë një zhvillim i një lufte më të ashpër nëse Nasrallah nuk ka vdekur? Në të dy rastet, për përgjigje pyetjes së fundit, mendoj që do të kemi një përshkallëzim të konfliktit. Nuk bëhet fjalë këtu. Është vërtet që gjithsesi disa nga pasuesit e tij pa dashur të ndërpres edhe ata kanë humbur jetën. Ky grup ka ardhur duke u dobësuar nga viti në vit. Pa tjetër, sidomos gjatë këtij viti është eliminuar pothuajse gjithë kupola ushtarake, drejtuese ushtarake e Hezbollah. Në fakt pasuesi i zotit Nasrallah kur lajmërua se kush ishte, disa orë më vonë vra dhe ai. Sot janë vrarë komandantë të tjerë. Pra, janë eliminuar të gjitha kokat e udhëheqjes ushtarake të Hezbollah. Është vërtetë si thatë dhe ju që nuk është hera parë nëse lajmi do të ishte rrem. E kemi dëgjuar këtë me Bin Ladenin, kemi dëgjuar me udhëheqës të tjerë, temi islamistë të cilët, po jo vetëm, edhe në raste të tjera, ku është thënë që po është vrarë individi, po pasaj më parës bëhet re që nuk janë vrarë. Kjo bëhet për fituar kohë, që për të fshehur, për të transferuar, për të larguar nga e vendodhje. Mendoj që kësa radhe, ndosha nuk kemi një element të tillë, por gjithçka mund të ndodhë. Mund të pritet. Gjithsesi, do të kemi një përshkazim të konfliktit, mendoj unë. Nuk është në fakt. Nga kush, zoti Memat, duke qenë që Hezbollahu tashmë është dobësuar. Është dobësuar, po mos harrojmë që këto forca ushtarake të tipit Hezbollah nuk është se janë nimi të formuar në formacione tipike ushtarake. Pra janë më shumë me celula dhe janë më shumë të ndërtuara në bazë njësive pothuajse të pavarura nga njëra tjetra. Mos harrojmë që janë 20 deri 50.000, pra 20 që janë ushtarë të gatshëm në çdo moment dhe deri në 50.000 që mund të thirrën në çdo moment në Liban. Pra, kemi këtë element që duhet të kujtuar. Janë 120 deri 200.000 njësi themi që kanë të bëjnë me raketa, nga më të voglat deri nga më të mëdha që arrin deri në 500 kilometra, pra deri në jug të Izraelit, jo më në Tel Aviv apo në Jeruzalem, që janë në mes të Izraelit. Pra, kemi të bëjmë akoma me një forcë ushtarake e cila është goxha e fortë. Elementi tjetër që nuk duhet harruar këtu është fakti që me të vërtetë Hezbollah vepron, por nuk vepron në mënyrë të pavarur. Hezbollah vepron gjithashtu edhe në koordinim me Iranin. Pra ndonse disa udhëheqës ushtarak të Hezbollah mund t'i eliminuar, Iran për të grumbulluar dhe për të themi për të udhëzuar këto forca të Hezbollah dhe për të çuar ato në luftë kundër Izraelit. Zotë Mimak, mund të kemi ndoshta mund të presim një javë, po.
por ky veprim sigurisht shëndet për shpallëzimin. Do doja që të më saktësoje diçka. Hezbollahu është shpallur organizatë terroriste nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, edhe Bashkimi Evropian e ka vendosur atë në listën e zezë në krahun e tij të armatosur, por jo në partinë e tij politike. Partia politike e Hezbollahut ka ulse në parlamentin libanez? Po. Është një parti e më të mëdha që drejton, sepse është një parti edhe fetare, por edhe rajonale, pra kontrollon pjesë të mira edhe të Beirutit, por edhe të Libanit jugor. Mos harrojmë që Hezbollahu krijua pas vitit 80-82, pas pushtimit të Izraelit të Libanit, dhe fitoj shumë pik nga popullësia lokale, kur ishe sukseshme për largimin e Izraelit në vitin 2000. Më pas, përsa në 2006, ka luftua një luft tjetër me Izraelin, dhe pas 34 ditësh kasapare të emin nga në Izraelit, për sëri doli dhe mbjetoj. Prandaj them që mos të nërëcojmë Hezbollah në këtë kontekst, se ka gjithmonë aftësinë për të ripërtërir dhe për të vazhduar. Ai është një kafshë shumë mirë fuqinë e tij duke mos dhënë, duke dhënë informacione të rreme dhe duke mos dhënë informacione të sakta. Po jo, nuk është vetëm kjo, sepse Izraeli ka aftësinë për të vërtetuar, Izraeli di se çfarë ka ndodhur, pra ka mjaftueshëm inteligjencë, sinjali, por edhe individuale, pra spionazhi që e din se çfarë po ndodh dhe ku janë individet. E them këtë sepse si thash, në 92-shën u vra kreu i Hezbollah, Hezbollah doli edhe më fort. Vitet Nasrallah të dalje dhe me fort. Pra, nuk është kjo çështje, nuk është duket Hezbollah për shkak se u vran disa udhëheqës. Do duhet pa kohë, por do të rikthehet sërish, fatkeqësisht për rajonin, fatkeqësisht për gjithë ne, sepse është një forcë terroriste. Po për teksuar të që thatë ju, ka përfaqësim politik në parlament, ka përfaqësim politik madje edhe në qeveri, dhe madje qeveria aktuale e Libanit është në një ngërç politik, pikërisht sepse Hezbollah nuk ka në një mënyrë nuk ka rënë dakord me disa prej politikave që ajo dëshiron të bëjë. Pra është një forcë e fortë politike brenda Libanit. Teksa forcat izraelite kanë zhdukur një brez të tërë të udhëheqësve të Hezbollahut. Në këtë moment, qeveria libaneze do të mund ta përdorte për të forcuar autoritetin e saj dhe për ta larguar nga Libani këtë grup të armatosur, por duket se nuk e ka një qëndrim të tillë. Nuk ka qëndrim të tillë sepse kupton që pas Hezbollah qëndron Irani. Pra Irani është tashmë është një forcë rajonale e fuqishme, është shtet. Dhe që ka leva të fuqishme edhe brenda Libanit, sigurisht kontrollon Libanin në një mënyrë në mënyrë drejt për drejt, kontrollon Sirin, edhe ka edhe probleme, ka edhe marrëdhënie ose më saktë ndërhyjje dhe shumë edhe në Irak. Pra Irani është një aktor i fuqishëm rajonal, i përdor këto organizata të tipit Hezbollah për të manipuluar edhe elementin politik, por edhe ushtarak, e sigurisht për të ngacmuar në mënyrë të vazhdueshme Izraelin. Mos harrojmë që ekziston akoma edhe Huthis në jug, pra në Jemen, të gjithë këto bashkëpunojnë me njëri tjetrin dhe herë të vonë sigurisht do të kemi një kundërpërgjigje. A do të futen në gjykimin tuaj trupa toksore në Liban? Kohët e fundit të tilla bisedime kanë qenë pjesë e qëllimeve të Izraelit? Fakt, kjo më ka surprizuar, dje dhe par dje kam qenë kolegë të mi, njëri prej cilëve ka qenë ushtrin izraelese, dhe e kemi diskutuar pak të çështje. Personalisht, në fakt, më ka çuditur kundërpërgjigja shumë e fortë e Izraelit. Në këtë moment, është e qartë që Netanyahu, pra kryeministri i Izraelit, ka marrë një vendim që për shkak edhe ndoshta të tashkimisë së tij, sepse rrezikon, themi, mënyrën se si brezat e ardhshëm do ta mendojnë për të, konsiderojnë atë, ka marrë një vendim që nuk ka më kthim mbrapsht. Dhe që Izraeli duhet të restaurojë, duhet të rikthejë frikën që të tjerët kishin ndaj tij për një kohë të gjatë. Edhe kështu që i duhet të kthehet që quhet deterrence, edhe në këtë kontekst pra po shikojmë madje edhe një mësim mirë. Por nëse do të kemi tash nuk të shkojmë deri në Beirut, bëhet fjalë për të krijuar një brez sigurie në jug të Libanit, siç ka pasur deri në vitin 2006, në fakt, në ato fermat në zonat agrikulturore që quhen Baka, që thatë ju fusha në jug të Libanit, dhe aty ka pasur prezencë 20 vjeçare, u tërhoq 20 vjet të fundit, dhe me sa duket ka marrë një vendim që ndoshta do rikthehet sërish asaj prezence për të siguruar një gjerësi strategjike që mos të lejojë grumbullimin e forcave as të Hezbollah, por edhe të Iranit, pikërisht në veri të Izraelit ose në jug të Libanit. E thatë qartë që Izraeli në vitet e fundit ka pasur tentativat një pasnjëshme për të zgjeruar territor, a e ka justifikuar sipas jush këtë tentativë me konfliktin që ka ndërtuar edhe me grupin e Hezbollah që pasara ndan që Izraeli të zgjeroj territor apo të zhduk grupin e Hezbollah? Pra, është përdorur këtë grup? Në fakt,
si Në fakt, argument? në 20 vite të fundit, tani një tjetër, kjo gjërësi strategjike ose thellësi strategjike që Izraeli ka pasur në të kaluarën, ka sa vjen është ngushtuar. Mos harrojmë që Hamas ka pas kontroll total të Gazës për 20 vitet e kaluara, pra në këtë mënyrë ka kërcënuar integritetin e suverenitetin e Izraelit, ndërkohë që Hezbollah mori përsëri kontroll të kësaj fushë që është në kufi të Izraelit. Pra, kemi pasur një tkurrje të kësaj thellësie strategjike të Izraelit dhe ajo që po ndodh tash që Izraeli po rikthehet sërish atyre politikeve të para 20 viteve për të rikthyer atë strategji ose thellësi strategjike. Mos harrojmë që kjo ka qenë një prej ngërçeve edhe diplomatike në jug midis Egjiptit, Izraelit dhe Hamasit, sepse Izraeli po kërkon që të marrë një rrymë nga rripi i Gazës, por kërkon që të marrë një rrip të caktuar që quhet korridori i Filadelfias, që ta kontrollojë atë për të mos lejuar transportimin e armëve midis Egjiptit dhe Gazës. Pra, Izraeli po mundot të riktheve politikeve të para 20 viteve për të krijuar këtë thellësi gjeostrategjike. Dhe Izraeli në fakt në rripin e Gazës është konstatuar edhe nga shtetet e tjera që ka kryer genocid dhe pavarësisht kësaj ende nuk parihet në një tryez që do të mund të ndalte Netanyahu dhe ushtrinë izraelite. Pse mendoni kështu? Së pari do të jemi të kujdesshëm për përdorimin e termit gjenocid, është një term i cili sigurisht përdoret politikisht, por është një term që përfundimisht i përket gjykatës zyrtare penale, por edhe gjykatës të Kanë qenë përhershme të të shumta drejtësisë. shtetet, zoti Memaj, që e kanë dhënë, e kanë nxjerrë këtë Jo, deklaratë tashmë. Janë shtetet që kanë akuzuar Izraelin për diçka të tillë. Në mënyrë politike është përdorur termi, por është një term i cili përfundimisht i përket dy gjykatave, gjykatës ndërkombëtare penale në Hagë dhe gjykatës së përhershme të drejtësisë, gjithashtu në Hagë. Janë dy çështje të cilat janë para këtyre gjykatave në diskutim sot, dhe një prej tyre e cila është sjellur në vëmendje gjykatës së përhershme të drejtësisë, që vjen nga ose gjykatës ndërkombëtare të drejtësisë, që vjen nga Afrika e Jugut dhe që ka akuzuar Izraelin për gjenocid. Pra, akuza ekziston, është duke u shqyrtuar, është pranuar nga gjykata, që është një hap i rëndësishëm, sepse edhe mund të kishte refuzuar, pra që nuk kupton që ka këtu indicie për veprime dhe vepra gjenocidale të ose ushtarëve Izraelës ose të shtetit të Izraelës. Dhe në këtë kontekst atëherë do të shqyrtohet, por mendoj që duhet të jemi shumë kujdesshëm për të që është vendosur dhe kjo ka ndodhur. Patjetër që unë jam studiues i drejtësisë ndërkombëtare dhe me studentët e mi, me kolegët e mi diskutojmë këtë shpeshherë, sigurisht që kemi bënë me indicie, kemi bënë me veprime të cilat mund të konsiderohen ose krime lufte, ose krime kundër njerëzimit, por çështja e gjenocidit jemi akoma ka një temi një kufi pak më të lartë se të tjerët dhe duhet jemi të kujdesshëm për përdorimin e saj në përgjithësi sepse her pas here përdoret edhe në një farë mënyrë në vlerëson pas e veprimet që të tjerë kanë bërë, siç ka bërë shteti serb ndaj Bosnjës ose siç ka ndodhur të kaluar në Ruanda ose në të tjera. Kështu thjesht në këtë kontekst për të qenë pak më specifik për temën. Zoti Mema, unë të falenderoj për gjithë qartësinë, korrektësinë dhe praninë tuaj në këtë intervistat. Faleminderit ju, Princi. Nderuar teleshikues, ju falenderoj edhe ju për vëmendjen tuaj, ju ftoj të qëndroni me News 24 dhe programacionin në vim, bashkë mirë takofshëm.